Korça është një ndër qytetet e para që rizjoi traditën e karnavaleve. Rikthimi i kësaj feste popullore është mirëpritur nga banorët e qytetit, duke rifituar statusin e festës simbol të qytetit juglindor. Prej vitit 2008, kjo festë është konsoliduar, duke u kthyer në një festival ndërkombëtar me shumë grupe të ftuara. Vetë fjala karnevale do të thotë lërë mishin. Dhe në ditët që lihet mishi, që ka qenë pagane e vjetër, kjo si term, në këto bëhen karnavalet. Por ne kemi bërë këtë festivalin ndërkombëtar të karnavaleve, thjesht vetëm për të sjell frymën, traditën, po njëkohësisht dhe për të ruajtur dhe për të hapur sezonin turistik të qytetit. Prej vitesh, grupi i karnavaleve të Korçës është përfaqësuar në një sër festivalesh ndërkombëtare të organizuara në vende të ndryshme europiane. Ne jemi dhe antarë të FEKUT, Federatës Europiane të Karnavaleve, të qyteteve të karnavaleve, me qendër në Hollandë, dhe gjithmonë kemi komunikime edhe me ta. Kemi shkuar në shumë vende të Evropës dhe për këtë më kanë raportuar dhe mua si ambasador të karnavaleve në përbot. Për punën e mirë që kemi bërë dhe kemi marrë shumë çmime deri në medaljen e artë. Me rëndësi është ruajtja e traditës së vjetër të karnavaleve në qytetin e Korçës, duke e transmetuar tek brezat e rinj. Zhvillimi karnavaleve në përgjithësi ne e kemi kushtozuar dhe e kemi përqendruar në shkollat e mesme. Por jo vetëm, edhe në shkollat e nëndvjeçare, sepse ajo është një kulturë që duhet gjithmonë të jetë në trashëgimni. Unë dua të përfitoj nga rasti që t'i ftoj dhe të gjithë të rinjtë dhe të gjithë të qytetarët që të marrin pjesë në këtë festë të madhe të karnavaleve, në hapjen e sezonit turistik. Karnavalet kanë filluar të festohen në Korçë përpara viteve 40, periudhë në të cilën jeta kulturore në këtë qytet ka qenë alarmishme. Festimi i karnavaleve u ndërpre pas viteve 60 për të rifilluar në kushtet e tjera shoqërore pas viteve 90.